unë dhe ti jemi diçka shumë të tepër se sa thjesht një grumbull masiv mishi që është veshur me kostum, me kostum edhe po çfarë jemi? Po duan lidhet prapë me shpirtin, me fuqinë hyjnore. Patjetër, ne jemi. Unë do ta shpjegoj kështu, njeriu është shpirt, po, i cili mban veshur një trup fizik. Okej. Po kush na e merr shpirtin e që ka dalë shpria? Por të themi të marr shpirtin. Po pikërisht kthehemi tek pyetja, cila është fytyra e Zotit? Si është Zoti? Në Krishterim. Emri erë, pastaj, kush ka vuri emrin Zotit, mos mi këte fytyra, se fytyrën ma shpjegon kollajti, e di unë, po emri së ma shpjegon do të, se kjo më pëlqen kjo pjesë. Interesant, po edhe emri të shpjegoj pa tjetër. Okej, në gjë, mund të alim dhe për biljardo nëmër 2, se pyetja vazhdon, është egzistenciale, unë mendoj që po të mbiden gjithë të krishterët e botës, edhe ata më dietarët, nuk i japin të përgjigje kësaj pyetje, edhe mund mos jesh fare në pozitë me këtë histori. Po pse? S'ka detyrimisht përgjigje. Kjo është një pyetje shumë e lashtë që ka marrë përgjigje prej shumë shekujsh. Ka përgjigje pa përgjigje atëherë. Kjo është një përgjigje pa përgjigje. Pra në judaizëm se kush është, domethënë praktikisht, ai që ngjiti emrin Zotit duhet të jetë babai i Zotit, po kush është babai i Zotit dhe gjyshi i Zotit? Ktu pastaj shiko. Po e fusim matrioshka e mendimit filozofik dhe konspirativ gjithashtu, do deshte që të kishim bletë gjitha Alfred Çakut e botës. Por nuk e di sa i vëmendshëm, nuk e di sa i vëmendshëm ishte tek ajo historia e biljardos. Jam se unë këtë pikërisht të pyetje që sapo bëre tani po, të shpjegova. Po, ja dhe aty pra. Tek lëvizës i pa lëvizës. Po, pra, ndërkohë që jetojmë në një botë shkaksish dhe lëvizje të vazhdueshme, po. Që një lëvizje jep një lëvizje të re, një lëvizje tjetër, është dikush i cili nuk lëviz. Janë qëllimshme apo aksidentale? Është dikush i cili nuk lëviz, dhe ai jep lëvizjen e parë të gjithë shkaksive të re. Po atë dikush e prodhoi pra. Po pra, prodhoi Zot. Kush e prodhoi? Sapo e thash pra, sapo e thash. Duke thënë që është dikush i cili është i pa lëvizshëm, nuk kuptohet që është i pa krijuar. Kush e pa? Nga asgjë. Kush e pa? Kush e prodhoi? Tani kjo ishte pyetja e tretë në vijim, ndërsa unë isha duke shikoj se unë jam shumë zbuluar, do isha bërë prokuror shumë i mirë, po nuk u bëra sepse thash bëjmë gazetarë që të bisedonin bashkë dhe jo rastësisht ka ndodhur kjo, do thuash ti. Po, se Zoti mendoi që interesante sepse edhe biseda që ne po zhvillojmë së bashku ngjan biljardin. Gjithmonë, po prandaj e kemi bërë. Kështu që por në kultura ndryshme sikur nuk i thash, Zoti ka zbuluar vetveten. Pra Zoti nuk është i pagoj, nuk është Mehmet, por është një qenie ndërvepruese që kërkon të komunikojë dhe të shpërfaq veten e ti mes humanve, mes njerëzve.